nuk mvaret prej me, jemi duke diskutuar brenda organeve partijake, kongresi ynë mbahet më 27 mars, shpresoj se brenda 10-15 ditësh edhe do të shpallin kandidaturat, e shofim edhe në fund antarësia e Aleancës për Shqiptarët vendos si më tutje. Jeni gatshëm ju për ta marrë ashtu? Në parim, unë mendoj se zotri Sela duhet të vazhdon, por do të shovim, jemi duke diskutu kryesish me zotrin Sela si e ka planin ajmë të tje. Në qovë se nuk kandidon, edhe mund të shqyrtohet, ajo. Në qovë se kandidon, asë që diskutohet, unë 100% nuk i dalë kundër kandidat zotri Seles. Në atë rast, as pak asë që diskutohet.